Bizneset shqiptare kanë vijuar të marrin më shumë kredi edhe në muajin shtator. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se vlera e huave të marra në lekë dhe në euro ka pësuar një rritje të konsiderueshme, ndërsa vetëm ajo e marrë në monedhën amerikane ka regjistruar një rënje të lehtë. Konkretisht, kredia e marrë nga ndërmarrjet arriti në 213 miliardë në shtator, nga 212 miliardë që ishte në muajin paraardhës. Ashtu si tek individët, edhe të bizneset dominon kredia për blerje pasurisht të paluajtshme, ndjekur më pas nga huaja për shlyerje overdrafti. Sipas statistikave zyrtare, bizneset morën 68 miliardë lekë kredi për pasuri të paluajtshme, ndërkohë që kredia për overdraftin rezulton në 58 miliardë lekë në fund të 9 mujorit. Nga ana tjetër, vlera huas për investime në instrumente financiare si aksione, obligacione dhe të tjera, mbetet në nivelet të papërfillshme. Shumë pak biznese zgjidhin të aplikojnë për hua me qëllim që ta përdorin për të investuar në këto instrumente, duke sjell kështu për të disatin muaj rada si fiksimi në kësaj kredie në 57 milion lekë. Kredia për qelin një biznesi të ri apo filialit të një biznesi ekzistues ka shënuar një rënje me 2.5%, ndërsa jo e përdorur për kapital qarkullues dhe blerje pajisjesh vazhdon të jetë pjesë e katërshes së kredive më të kërkuara nga bizneset. Në 44 miliard lekë është regjistruar kredia e përdorur për kapital qarkullues, ndërsa jo për blerje pajisjesh në 35 miliard lekë.